Një dramë e shkruar pak vite më parë dhe bën fjalë për krizën e thellë që pushtoi Spanjën për para 10 vjetësh, 10-12 vjetësh. Në qendër të veprës janë 3 njerëz të zakonshëm, të cilët për shkak të krizës kanë humbur gjithçka, kanë humbur shtëpiat, kanë humbur punën, kanë humbur të ardhmen, kanë humbur dinjitetin, pra janë në udhkryq, dhe mendojnë që të ushtrojnë një presion mbi bankën qendrore, në mënyrë që situata të ndryshojë. Për këtë arsye rrëmbejnë drejtoreshën e bankës, që më parë ka qenë ministre e ekonomisë, dhe bashkë me drejtoreshën si një presion të dyfisht, i rrëmbejnë dhe vajzën 14 vjeç. Pra, është një... dhe ngjarjet autori i ka vendosur në një morg të braktisur, në një vend që bëhet fjalë për vdekjen. Pra, janë disa veprime në duke të thjeshta, por shumë të thella që e bëjnë veprën me dramicitet plot, dhe kaq i plot dhe kaq i fuqishëm është dramiciteti, se drama në finalen e vet merret për masat e një tragjedie të thellë antike.